Ka pasur një diskutim ose ka pasur një debat shterp për mënyrën e përzgjedhjes së familjeve të përfshira në këtë operacion. Janë të përcaktuara, po duhet kesh sy në ball e veshët në vend për të lexuar e për të dëgjuar vendimin për katës numër 285 të Këshillit të Ministrave të Republikës së Kipris, i cili përcakton qartë se cilat janë familjet të cilat përfshihen. Dhe njëri pasaj filloi këtu apo ai që e bën në mënyrë përditshme se ndihmat ekonomike po shpërndahen. Ju lutem, lutem. Zoti Gjuzi, tërheq vëmendje që të mos ndrysh. Të lutem, ke pasur se burrat janë burra, nuk janë gra. Të lutem, lutem. Ke pasur zotrote, ke pasur, të lutem, lutem. Ke pasur një rast të rrofshin mustaqet ty. Po, lutem. Ke pasur një rast javën e kaluar. Ju lutem, lutem. Po ti edhe, më falë, ti edhe mashtrues. Zoti Gjuzi, të rregjë mendjen. Të kam njoftuar edhe me telefon dhe më ke thënë dhe faleminderit. Po burrat prandaj janë burra. Zoti Gjuzi. Po jam ku e kam, hare shife. Zoti Gjuzi. Po më ke thënë dhe faleminderit, më dha më ke thënë dhe shkruaj ke numrin tjetër. Po mirë, mirë, s'ke fajti. Fajin e ka Luli që të solli ti këtu, po tani që të vazhdoj fjalën time. Mlioni t'ju them që të rishinim mbrapsh ato që thatë që unë gënjeva, sepse, o Zot Naruj, o Zot, ku e ke pas menjen, atë dit. Tani, në faqen e në website-in e zyrtar të Këshillit e Europës, COE.int, mund të aksesosh tani, dhe ti numërosh shtetet të cilat kanë kërkuar derogimin. Nuk janë tre, Rudina, sa that zotrote, dhe unë nuk gënjej, por po ti lexoj një nga një, Albania, Armenia, po i them Shqip, Estonia, Gjorgjia, Letonia, Maqedonia e Veriut, Republika e Moldovës, Rumania, San Marino, Serbia. Rudina, nuk janë tre, se 77 bëjnë 29, 77 nuk bëjnë 22. Ai që thoshte 77 42 është duke paguar dollarët për lobin kundër Shqipërisë.